e tre dhe pa shumë ndryshime nga ndeshja e tyre e fundit. Atëherë nga java e pare deri më tani në portë të tjetër Lamurgashi, në fush janë Pira Kryeziu, Hoti. Ndeshja e Xhiros 9 mes Dukagjini dhe Mali Shevës starton këtu, të dy skuadrat me synimin fitoren. Mësia kundër sulmit Januzi. Të shohim tani, Januzi kalon një lojtar. Januzi avancon para Januzi, kjo është mundësi për Dukagjinin. Ahmed Januzi Altin Mëllaku. E pabesueshme. Të besuarit e Armen Dallkut, por ja që ndodhi. Mali Sheva shpëton pash pas këtij aksioni. Por edhe në sulm pasi ka shënuar dy gola pra. Ahmed Januzi ndal topin me Gjoks, pasimi para për Mëllaku, unë mundësia. Është ndërprerje dhe sigurisht karton i kush për Hotin. Shojmë edhe njerë, Rëshidi Hoti. Pasimi për Bujar Shabanin. Karjokar, kontrejt zonës Januzi, shtylla më pas mundësia, super pritje. Super pritje nga super portieri. Për ishte lojtari Dukagjini i cili provoi, por gashi në vend. Nuk lejon portën e Mali Shevës të tundet. Ahmeti ishte ai që rrezikoi. Rivën një këndore për Dukagjinin. Arkon Karjoka mundësia për sëri gashi. Për sëri gashi. Luan me Ahmed Januzin. Qënë tani mundësia, Zhën Karjoka, Arbër Shala, harkon drejtë zonës, mundësia Shabani, 1-0 për Dukagjinin, realizon Bujar Shabani, përvojën e ka fizikun po, gjene dhe golin dhe grit në fest tifozët vendas. Ish lojtari dritës dhe shkupit shënon golin e në fundalët. Eleza e luan me Ahmed Januzi, një jep topit forës Januzi, mundësia Ahmed Januzi, a ka penalti. Të shojmë. Kjo është pamja të cilën e ka shpëtim Murtezi para syve të ti. Shojmë edhe njerë duelin mes Januzi dhe Kryeziut. Vari vendosë për faul në sulm, nuk ka penalti, Mali Sheva mbetet gjallë, Mali Sheva mbetet me shpresë për të marrë rezultat pozitiv. Dhe po, vjen sinjalizimi fundin nga shpëtim Murtezi, fal golave të Bujar Shabani dhe Granit Elezajt, skuadra Dukagjinit.